Μα τούτη, ε. Δε τι μάρει με ράβ. Ντρυσίμε τσικαντόδουρ, φάλ ρεβολουσιόνι διζιτάλ. Ουνείς με τσερτιφικάτων εφάμψουμε, περσονάρια δε φαμιλιά. Βαζδόει με τσερτιφικάτων δε άκτερε, τσιλάτ πριτώ ένα σπία. Πα κόστο. Ιο γουητώρες θα δούτε παγκούνιτ με τσερτιφικάτ. Μπάσι μάνι τραβ. Ντερκό είμαι αγκαζούερ με διζιταλιζίμιν. Et gjitha arkiva të gjendje civile, nuk është një fjalë goje. Nuk është një fjalë goje, është një punë super voluminoze, regjistër për regjistër, emër për emër, familje për familje, vit për vit. Që nga viti e tutje, në mënyrë që lëshimi i certifikatave të bëhet online, edhe për periudën 1974-2010, që është periudha e fundit që ka mbetur pa u digitalizuar. Ndërkohë që gjithçka tjetër vjen mbrapa digitalizohet automatikisht. Po për dëshminë e penalitetit. E mbani mend? A e mbani mend apo jo? A e mbani mend apo jo? Se sa herë ju është dashur pa pasur fare lidhje me asgjë në të shkuar nga dhipamja e marrëdhënies me ligjin, por për arsye të ligjit që kërkon dëshmi penaliteti për një aktivitet, për një tjetër, për një dosje vërtetimesh, për kërkimin e një dokumenti tjetër, që kur keni shkuar të marrë dëshminë e penalitetit, duhet paraqiteshit në post, duhet paguanit 4200 lek, duhet prisnit 14 dit, teorikisht 14 dit, se pritja mund zgjasë edhe 14 muaj, ose nëse do donit të afronit të 14 ditë që duhet shkonit prapë, duhet të tunit gjigjat, apo jo. Duke rezikuar të humbisni mundësin për të aplikuar, për atë pun të dëshiruar, apo për atë licencë të kërkuar, apo për çfarë do qoftë tjetër që kërkon të dëshmija e penalitetit. Sot, dëshmija e penalitetit merët pa lëvizur fare nga shpia, pa lëvizur nga vëndit e në qofë se je ja shtetit me pushime, pa asë një kosto. Dhe brënda 5 ditësh vjen automatikisht me vullën elektronike. Ajo kujtota për. Nuk ishte para 7 vjetësh. Që dhe i para 7 vjetësh. Dhe i para 6 vjetësh. Dhe i para 5 vjetësh. Ishte faktikisht dhe i përpara se sa mendimën tuaj ne të hishtim nga preri atë gjën se gjë është së mund quhet atë gjën që sot është në fytin e lullit që quhet LSI. Trinë shqiptar aplikojnë online për fondën e ekselencës, regjistrojnë shkollat profesionale, marrin vërtetimin dhe njësimin diplomove, po ata që e kanë kaluar këtë aventurë në të shkuar, ajo kujtohet, për të marrë vërtetimin dhe njësimin diplomës, sa mu të zjasë? Po, provimet e shtetit, ku sot rezultate dhe provimit ti i merë direkt në smartphone, ti i merë direkt në kompjuter, ti mund t'i printosh, me vërtetimin, me vullë elektronike. Dëftesat do të printohen me vullë elektronike, sa po të mbaroj digitalizimi i gjithë sistemet para universitar. Dhe do të fillojnë të përdoren qysh në vitin e arsëm shkollorë.